Miqtë e televizionit tonë, sot jemi sërish në studio në orën 5 me një intervistë të veçantë, me një yll të veçantë dhe me një mikesh speciale të televizionit tonë, e cila e ka lansuar projektin e vet të fundit, tashmë në treg me neve sot është Shyrete Beluli. Mirë se erdhe Shyret. Mirë se u gjej. Je mikë e televizionit tonë, a kena gjithmonë kënaqësi me të pas këtu? Po, edhe unë ashtu e ndi vetin si në shpitane këtu. Faleminderit për ftesën edhe për juve. Projekti i fundit ka të bëjë shumë emocione, edhe portalet e ndryshme, gazetat po shkruajnë, i ke prek shumë njerëz me atë këngë. Si erdhi kjo këngë? Faleminderit në fillim. Është e vërtetë se çdo gjë që nisesh nga vetvetja, beson se edhe të tjerët kanë me ndjerë diçka. Edhe kam menduar që ta kem një këngë në repertoarin tim të tillë, domethënë për vendlindjen, për fëminin, për prindet, për shtëpit e vjetra ku jemi rrit, dhe kështu që drejten me thonë, nuk kom besu se ka më prit atë shumë, pra po e ceki, edhe pse diri diku, kom e ndu që ka më prit mirë, se gjithë kush ka me gjithë vetën aty në atë kongë, mirë po që ju pëlqen ka shumë, si do mos edhe gjeneratave ma treja, nuk kom besu, po jam shumë e kna që nësë mund të them të që si jam e lundu. Projekti fundit e ka hem një shpia vjetër, po. Edhe ka të bojnë me nostalgjin e femiris, ka të bojnë me nostalgjin e vendlindjes, faktikisht me një gur i ke prek shumë zemra, sepse mund flasim edhe për gurbetin, edhe për ata që jeton një shpi, lark shpijave të veta, po është gjithë kush për neve ka lëviz, nuk jeton mona të shpin, shumica për neve. Po, është shumë e vërtet. Ose edhe shpijat në janë kolle, janë bo trejat. Unë është e vërtet se edhe ata që janë gurbet, po dhe edhe që jemi këtu, do me thonë, shumica për nesh nuk jetojmë në ato shpija ku jemi rritë. Jo lufta i ka djegë dhe nuk janë mobile, më pyeti dikush ta, a e ke bo kongën në katun tonin, thash jo, nuk e kom bo se lagja si lagje, fshati si fshat është djegë, krejt në luft, kështu që nuk kam as një shpije vjetër, janë krejt shpija të reja. Edhe kom gjetë, do me thonë, një ambient ashtu me shtëpit vjetra, edhe besoj që deri diku me një realizim të klipit e ka pasqyru edhe tekstin e këngës. Thoj, ku ishte ajo lagje, ku i gjeta ta shpia djetra? Ajo lagje ishte në fshatin Kukaj, më duket, në rruga për në Gjilan, djati ishte një fshati. Prati ku është festivali, ku matë festivali, etno festival. Po, do me thonë, ka pëlqy ambientim, kanë pëlqy gjana cilat ishin aty që po i ruin, magja e ato ulset e vogla shkam që ju kemi thonë për para. Do me thonë, ishte ambienti që mu shumë ka përshtat për realizimin e klipit. Edhe aty janë edhe banorë dhe ati fshati janë shumë i këpritë, se unë e kam qenë disa herë lidhër me etno festival. Na kanë ndihmu shumë. Na ka ndihmu se shkum dyqysh si jo shumë pregatito, ndo me thonë me vete nuk patëm ushqim sa duhet, që na u dashke buka me pas në sofer, po një djallë tash për momente nuk më kujtohet temni. Aj na ka mundësu shumë prej shpis, na ka pru me atë longun, me buk, me gjitha ato, me sofer, me krejt. I falenderoj shumë fshatarët e asaj lagje, cilët në ndihmun. Edhe, do me thonë, është një kujtim, Se cili e kujton fëminin e vetë, sofren e nanës, më thonë kur e ka shtru, pa mërë parasysh sa ka qenë ajo e pason, sa ka qenë e varfër, ajo ka qenë e mirë, se buka e nanës gjithmonë është ma e mira në botë. Ishte vërtet, të mësëm këthet është se po shkojme dhe në se cilat e nana vetë, por jemi bo nana edhe na tash, ishalla dhe fëmit kajnë me pas kujtime, nga na që shikim në sigurisht, nga brezi ka ato të vetat dhe na si fëmijë ndoshta nuk e kemi ditë rancinë, nuk e kemi ditë dashunin së kemi pas ndaj vendit ku jemi rrit, po me kohën ato gjana veç ndryshojnë. Diaspora tu ka prit kanga mirë, sepse diaspora gjithmonë është pak ma emocionu se zdi e ke vrejtja, ta e gjithmonë po, pak ma të malën gjymë për është ma emocionu se gjdo herë kër e kje dikan pak ma largë, atëherë e kje dhe malin pak ma ndryshe. Jo pse nuk po vinë mjaft shpesh. Mirë po, me gjitha te, vendlindja ka vendim e vetë. Shyret, tekstin e kongës, muzikën, kush e ka punu? Tekstin edhe muzikën e ka punu, si zakonisht kohë të fundit, Ilir Berani, cilin shumë e falenderoj, se kam kongë aqë të mira prej ti, kemi has një bashkëpunim bashkë me Ilirin, kështu që jam shumë e knaqo,
e ka orkestru mirë edhe virusi, po ashtu edhe produksioni videoarti, edhe ata kanë bërë maksimumin për realizimin. Të gjithë bashkëpunëtorët i falenderoj se pa bashkëpunëtor nuk do të jetë diçka Edhe e tekstin e mirë. këngës e ka bëj Iliri I liri, Poslin. po edhe tekstin edhe melodinë. Iliri Po. gjithmonë din me prek popullin e tel, është Nuk e interesante di, kjo punë. unë sikur e kam gjetë vetën te Iliri me këto tema, sidomos tema sociale. Mu më pëlqen ai që po më shkruan, edhe shpresoj që edhe në të ardhmen të vazhdoj kështu. Kur e ke lexuar këngën për herë të parë, a ke ditë që ka më bëu kaq e madhe? Drejt me thonë, kur e kom lexuar këngën, jemi kënë të hongër bukë. Edhe Lulit, pi thamë Lul, tash e mora tekstin e Ilirit edhe pi alëshoj. E incizova në telefon për me mësu, ma Po. letë. Se me CD po duhet më ullë të kompjuteri, kështu pe marë në telefon edhe telefonin gjepë edhe ma letë për imësoj këngët. Ishmi të hongër bukë edhe pi alëshoj, tash Lul ngoj e këngën i Ilirit që e ka bo. Edhe beso Luli u emocionua dhe taman, kështu ja nisi i mushën sy të lotë. Thash vetë me veti, thash e prej ku lullin, thash edhe tjertë, sigurisht kam i prej. Edhe se lulli është shumë i ndjeshëm, në shta pi plishnis njërës dhe thash po dopen edhe pak, ma ndryshe. Mirë po, thash, komendu që kam prit mirë, po jo derin këtë mos sa ju ka pëlqy njerëzve, ndoshta se cili thash edhe njerë e gjenë vetën aty dhe për një moment ndoshta mundet edhe me kajt, po hekat, lejthin mërzin e krejt, për që ato janë kongët me gjithë vetin se cili. Na do ta lutim regjin që të përgatis klipin e fundit të Shyret e Belurit edhe këngën Shpia e Vjetër, edhe do të kthehemi pastaj në studio të bisedojmë pak për çka po ndodh me estradën këto ditë edhe me angazhimet e juaja. Shkojmë pra me klipin, do të kthehemi sërish. Miqtë mi, jemi sërish në studio. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer klipi i Shyret e Belulit dhe kënga më e re realizuar nga cili produksion? Video arti. Videoarti. Mirë shumë, unë pëlqej shumë edhe ngrohti ishte shumë. Mirë, Ti a ke qenë e kënaqur kur është punu sa është xhiru edhe sa po, ka qenë dëgjoj, procedura emocionale? vështirë është më kënaqë, do me thonë, më kënaqë të aman me një punë që e bani, mirë po, me kushtet tona, me punën tonë që e bani, mirë është. Me qenë se kënga është bajagje e lehtë, nuk të bën punë për mramje, për dorsma, për... Kjo është këngë për qef, për njerëz me ndëgju. Kemi këngë edhe tjera për ahengje, që janë ma, do të thonë, ma tjera tema, këngë dasmave, Janë këngë marit mike. maritmike. Po, kjo është një këngë që mendoj që është një këngë jetë gjatë që ka me metë ma gjatë në repertoarin tim. Shyret, tash është maj, po vjen qeshori, po vinë dorsma, cilat janë nga angazhimet e juaja, tash në këtë muaj edhe muaj që vinë. Antigonë si zakonisht na me angazhime tarë një veç fillojnë, do me thonë. Për momentin jam të përgatit albumin e ri, me kongë treja, që jam vazhdimisht në për studio, edhe ma ndej fillojnë prej qëshorit, veç fillojnë, me thonë, dasmat, qëshor pak ma pak, mujtë për rigosht pak ma shumë, si zakonisht me kur veçari presim, do me thonë, këto 2 muaj, do me thonë, janë taman, sezon për Sicilin, do me thonë, kreti presin këto 2 muaj, Sicilia ka të drejtimin e vetë, mirë po, është një punë, do shta ma e lodhshme për neve, mirë po e kemi tani profesion, kështu që e presim, inshallah jemi mirë me shëndet, kalojmë dasmat mirë, mos zhgënje njerëzit, cilët na presin, na kanë zgjedh, që t'jemi në ahengjët e tyre, në përgzimet familjare, kështu që qaj është me rëndësi, tjerat, do të vinë, qysh, të shka thonë Ka dal, ka zëjti, dale. ka dal, Si do tjetë, tash verës nuk u stani për diaspor, ma shumë jeni në Kosovë dhe ma shumë mire në... Jo, nuk kultojmë se ata vinë këtu, do me thonë, kur veç ardhë, thuja se veç fillojnë me ardhë, prej korrikut, korrik e gusht janë këtu, kështu që na jo, nuk shkojmë jashtë, do me thonë, sezon jemi këtu në përdasma. Kjo puna e fushatës i prek estradën tona, po nuk merren as pak në këtë punë. A do t'jeni pjesë e kampanjave politike? Dëgjo, jo, unë do dalë me votu, se kam obligim si një qytetari i Kosovës që duhet pa tjetër me dalë me votu, mirë po, ma te për jo. Edhe, unë mendoj që për artisti nuk është mirë shumë të kyçet në politikë, se artisti është i popullit, politika ndronë, partitë ndrojnë, e artisti mbetet gjithmonë, kështu që më pëlqej, në simpatizoj, pëlqej punën e
e partive. Mir po, nuk jam e kyçun. Po, as në për fushat, fushat jo, të kine? Jo, nuk jam. Qëllimisht nuk jeni apo nuk ju kanë ftuar? Jo, nuk jam. Me kohë kanë ftuar disa herë, nuk kam shku dhe kështu që tash. Më shku te një uni dhomë tjetër. Jo, ajo ndoshta është identifiku se jam ndoshta pjesëtare asaj partie nëse veç kam shku në fushat. Kështu që kam pat udhës që mos jem parë në fushat. Thash edhe një herë që pëlqej punën e partive, si cila ka meritat e veta. Do të votojmë për atë që mendojmë që është më e mira, se cili e ka mendimin e vetë. Shpresojmë që të fitojë ai që e meriton. A mendoni që mund të ndikoj politika diçka në karrierat e juaja edhe në punën? S'besoj. Nuk mendoj që ndikon se arti është diçka në vete që nuk varet prej kërkuj. Edhe arti është dëshirë që nuk mund t'ja imponosh askujt. Ai që don të ndëgjon, ai që nuk don nuk ndëgjon, kështu që nuk ka të bëj me asgjë, arti është fushë në vete që ka me qenë gjithmonë. Në albumin e ri çfarë befasisht do të kemi? A kemi në duet ose në jo, nuk kam duet, kësaj herë do të thoni kam të gjitha këngët solo, këngët mia. Janë këngë të reja. Sa këngë do të jenë? Diku 8 ose 9, mbaret tash. Afërsisht qaq, më thëmë të i ka gjysma e punës veç ka mardhë. Mendoj që janë kongë të mira, jam mundu gjdo herë që se cila kongë me pas vendin e vetë, jo vetëm me thonë, po e marrë dhe këtë kongë me bonumër, jo, nuk jom nisë. Edhe pse kësa herë kom pritu me fillu me bë albumin, se me kohë e kom lanë, thash, do të pushoj kësa herë, do t'i boj vetëm dy kongë edhe nuk do të punoj ma. Mirë po, producenti mi pruke kongë, këqyre që të kongë apo të pëlqenë, të isha Shaban, vizion, unë zakonisht punoj me ta. Të isha Shaban, mësë mbirë kongë, se nuk jam të dasht me punu, do të pushoj. Ani dhe që veç këqyre, të pëlqeft, moja, mësë pëlqeft, bjerë një kur i posh në pëlqesh. Edhe kështu që vendosa me bo album 3, besoj që janë kongë të mirë. A jam përgjësisht prap me Ilir Beranin, apo do të kemi kombinime të sajrat? Ti Lirë Beranit e kam vetëm këto, dhe me thonë këtë klipin që e bëna kështë pje vjetër, ndërsa të tjerat janë kongë të cilat bashkëpuntorë të mi cilat i kam pasë ma herët, Alban Fortuna në Tiranë, edhe Fatos Canoli këtu në Prishtinë. Dhe me thonë, për momentin janë qëta bashkëpuntorë, besoj se do dalin kongë të mira. Kur mund të kemi në trek këtë album shvetë? Po tash para sezone, sigurisht ka fundi qershorit, aty sigurisht veç pritet. Qatë kohë e kanë gjitha albumet, veç i presin, dhe me thonë, prapë lidhmit e gurbet qartë, kur vine, dhe me thonë, në shaj e kohë, kur editorë ma ti për albumet. Gjithësi, mërgjimtarë tonë, edhe pse nuk janë këto, ata janë gjithmonë një faktori pa tonë qëmë, një faktori i vullnetit tonë, dhe ata, i gjithë asaj. Unë mund të themë që ndoshta, një merit shumë të madhe në gjitha fushat e jetës e kanë mërgjimtarët. Për çdo gjë, ata na kanë mbështetë gjithmonë, si në kulturë, si në politikë, si në vendlindje, si në ndihmën, për gjitha janë gurbeqarë, edhe më duket se nuk e din kimetin e gurbeqarëve sa duhet me pasë. Vërtet, sidomos janë të anashkallum me këtë ligjin për votim, është vërtet gjuna që e kanë aqë fështirë të dalin në votime dhe të bëhen pjesë e vendimarjes këtu në Kosovë. Unë të falemderoj Shiret që ishe pjesë e First Channel sot. Edhe unë e ty, shumë falemderit që isha pjesë e programit juaj, falemderit që çdo herë më keni pritë dhe më keni ftuar për emisione tjera. Falemderit edhe njëherë. Qikus të ndëruar, biseda jonë më Shiret e Belulin edhe me për projektin e sajt më të rritë, lansuar tashme në trek, ishte kaq, unë ju falimdroj që në ndoqet, rreni me First Channel, unë do të këthejmë sërishtë.